Vulkani Kilauea në Hawaii, një prej vulkaneve më aktive në botë, ka nisur të shpërthejë. Këto janë pamjet që vijnë nga krateri Halemaumau. Autoritetet kanë lëshuar alarm të kuq për shkak se ky vulkan prodhon gaze toksike dhe shpërthim aktiv të lavës. Zyrtarët thonë se shkak për shpërthimet u bën disa lëkundje sismike të ndodhura së fundmi. Momentalisht ky vulkan nuk përbën rrezik për publikun.